Jezus, po si çdo vit besoj analiza është momenti i cili në fakt kristalizon më qartë atë çfarë ne kemi bërë përgjatë një viti, me aspektet pozitive dhe negative, dhe është një moment mjaft i rëndësishëm pasi sinteza që ne përftojmë në të moment të caktuar, na shërben më mirë për të ndërtuar punën në të strategjit për vitin cilin në fakt është në vazhdim. Prokuroria është duke përballur me sfida mjaft të rëndësishme që lidhen qoftë me reformën në drejtësi, por edhe me kërkesat, me nevojat që ka vendi për të pasur një prokurori e cila të jetë profesionale dhe eficiente. Në këto kushte, patjetër që kontributi i gjithë secilit prej jush është shumë i rëndësishëm. Ne jemi duke kaluar një moment relativisht ristrukturimi që ka të bëjë me krijimin e prokurorisë posaçme dhe gjykatës posaçme, çka ka sjellë një ndryshim edhe në kompetencat lëndore që kanë prokuroritë e re dhe gjyqësorë, prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm, çka do të thotë që prej 19 vjetorit të vitit kaluar, prokuroritë e rrethëve gjyqësore tashmë kanë kompetenca të reja, me të cilat ndoshta kanë vite që nuk janë përballur me ato natyra çështje. Dhe janë çështjet i natyrës mjaft të rëndësishme. Janë çështje që lidhen me hetimet, që lidhen me trafiqet, lidhen me zbatimin e ligjit antimafia. Këto janë sfida për gjithë secilin prej jush, pasi përveç se kanë të bëjnë direkt me situatën e kriminalitetit në vend, në fakt juve jeni burimi edhe i çështjeve, të cilat do të çojnë edhe në hetimin, hetime më komplekse që lidhen me krimin organizuar. Prandaj në fakt pavarësisht se duket sikur me krimin e prokurorisë së posaçme relativizohet rëndësia e prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm, përkundrazi, ne duhet të kemi një tjetër qasje, duhet të kuptojmë që në fakt neve jemi depozita e madhe ku përgatitet materialet, hetohet, identifikojnë problemet të cilat në fazë do të çojnë edhe në identifikimin e grupeve kriminale të angazhuara në aktivitetet të ndryshme që brënda dhe jashtë vëndit. Për këtë arsye, duhet të vënë patjetër theksi tek aplikimi efikas i hetimeve proaktive, si dhe duhet patjetër që prej jush të rritet rastet e përdorimit të teknikave speciale të hetimit. Gjithashtu është e nevojshme që të shfrytëzojmë më mirë kapacitetet e shërbimeve të policisë gjyqësore, duke rritur përqindjen e çështeve që u delegohen atyre, si dhe njëkohësisht duke rritur llogaridhënien e tyre. Këto janë momente shumë të rëndësishme, pasi kanë të bëjnë me, po themi, me sistemin modern të tij, të cilat juve duhet t'i perfeksiononi, dhe kjo është patjetër përgjegjësia juaj. Ashtu si dhe patjetër e lidhur me bashkëpunimin që keni me policinë e shtetit. Është e nevojshme gjithashtu që të rritet efikasiteti në çështjet që lidhen me hetimin e pastrimit të produkteve të veprës penale. Duke koordinuar punën me drejtorinë e parandalimit të pastrimit të parave, policinë dhe drejtorinë e tatimeve, në veprat penale që gjenerojnë të ardhura, të synohet të hetohet dhe për pastrim produktesh dhe krime të tjera financiare, pasi jemi tashmë koshend që në të gjitha rastet e hetimit, pastrimit të produkteve të veprës penale, suksesi ka qenë i mangët. Ky duhet të jetë vit ku ne duhet të kushtojmë patjetër një vëmendje të shtuar këtij grupi veprash penale. Dhe duhet të synojmë që në rastet kur hetohet për pastrim produkteve të veprash penale, ne duhet të shtrim gamën e veprave penale për cilat ne kryejmë veprime me qëllim grumbullimin e provave, duke synuar të shtrim hetimit dhe në përsa i përket krimit financiar. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe, njëkohësisht, duke synuar, të aplikojmë pa tjetër edhe atje ku është mundur ligjin antimafia, vetëm kështu ne do arrim të asfiksojmë elementu për cilët arrim të fusim në ekonomi para që bi nga aktivitete kriminale.
janë elemente shumë të rëndësishme, këto janë prioritetet cilat ju duhet të keni parasysh, ashtu si dhe ato që lidhen, si që përmendëm më parë, me elemente të krimit, krimeve si trafiqet, apo me krimet të tjera të rënda. Shkodra, Lezhë, Loja, Guksi, dhe të tjera, të gjitha përballen me format të caktuara të krimit, se cilat kanë specifikat e veta, por gjithsesi, u mendoj se juve i keni kapacitetet, keni përvojën për të realizuar me sukses detyrën tuaj. Unë ju falenderoj për atë çfarë keni bërë për gjatë një viti, ne i kemi tashmë raportet tuaja. Unë besoj se është bërë punë mirë, ka patjetër ka dhe probleme të cilat ne do t'i diskutojmë, do t'i analizojmë me qëllim të ballafaqojmë me ide dhe me qëllim përmirësimin e mbështetjes të punës për vitin tjetër. Prezenca sot e Këshillit të Lartë të Prokurorisë është një shenjë interesit dhe vëmendjes që ka edhe Këshilli ndaj punës suaj, ku juve sot mund të përballeni me Këshillin në raport dhe me nevojat që keni në lidhje me nevojat e organizimit, të funksionimit të zyrave, dhe kjo patjetër do të shërbejë në fund qëllimit të mbledhjes. Unë këto kisha për fillim, tani nuk e di se do të bëva fjalë diçka më të. Atë do të shkruajmë diçka.